Asambleja Parlamentare e Këshillit Evropës debatone më pas voton rreth orës 16 të pasdites një raport mbi situatën politike në Ballkan, ku rekomandohet vazhdimi monitorimit për Shqipërinë dhe Bosnjën për shkak të situatës specifike politike në këto dy vende. Në dokumentin e përpiluar nga raporteri suedez Björn Von Sydow, u kërkua palëve politike që pas përmbylljes së procesit zgjedhor të majit të punojnë për rivendosjen e dialogut dhe kryerjen e reformave të nevojshme pas një krize të gjatë politike. Në paragrafin për Shqipërinë, raporti ndër të tjera nënvizon nevojën e dialogut dhe ndërhyrjes së Komisionit të Venecias për ligjin zgjedhor. Asambleja mirëpret faktin se zgjedhjet lokale të 2011-s janë mbyllur formalisht dhe se rezultati është pranuar nga votuesit shqiptar, edhe pse jo nga të gjithë politikanët. Mban shënim angazhimin e liderit të Partisë Socialiste për të dhënë fund bojkotit të parlamentit. Inkurajon të gjitha partitë të forcojnë pavonesa funksionimin e institucioneve demokratike, të punojnë drejt normalizimit të situatës politike dhe të fillojnë një dialog politik ndërparlamentar për reformat e nevojshme të integrimit në BE. Mirëpret marrëveshjen e arritur mes Partisë Demokratike dhe asaj Socialiste për të punuar me reformën zgjedhore dhe u bën thirrje atyre që të garantojnë se kjo reform do të adresoj të gjitha problemet e zgjedhjeve parlamentare dhe lokale dhe do të rris mundësinë e përfaqësimit të partive më të vogla në parlament. Kjo duhet i jap fund bipolarizimit që ka karakterizuar politikën shqiptare dhe ka zhgënjur së tepërmi popullin shqiptar në dekadën e fundit. Duhet të kërkohet opinioni Komisionit të Venecias në procesin e reformës elektorale. Dokumenti njofton se raporterët e Këshillit të Monitorimit do të kryejnë një tjetër vizitë në Tiranë vjesht për të ndjekur nga afër zbatimin e angazhimeve nga klasa politike shqiptare në veçanti për reformën zgjedhore, por edhe për reformat e tjera të rëndësishme.